Unë edhe 5 me në 4 në mëngjes jam zgju. Për 5, 6. Aja i bazë ke. Një 18 vite. Pas me ko katuni, dhe po njëse katunin. Po kjo Kjo racë vendore, po. racë jonja. Po, racë. Dhe 25 po. Dhe 25 so. Veç që nuk fleme to. Shumë i du, kam Je respekt. marakli. Po kjo. Kjo 20 vjet. Përshëndetje për krejt. Jena Përshëndet, respekt. jena në fshatin të Bërtelan edhe jena taku me Shefki Balaj. Shemsi, Shemsi Balaj. Ma fermer. bon halal. Respekt. Që shjebët si Shemsi? Mirë, Me faleminderit. shnet? Mirë, mirë, ka dorë Zoti. Apo mirë. do? Te dikon. Vera erdhë shqyqyr, Po. e kena pritu i këtë verë që tha. Vera është, çka me thonë, vera është për fermerin e mirë, po jo edhe bash. Bash jo, a? Cila koha më e mirë për juve? Pranvera, a? Po e koha, tash të ne në kohën e pranverës, po e, kanë fillu veç, Ka po... fillu mund dhe. Po, ka... Edhe pak, edhe qëta s'ën ta ki vesh. E, po, jo, dorë Zoti pas të vesh, po, që jem, tash jem në sezon, të ma, ku, kositjes, A Levadhë. Çka bone sot? Çka ke bo? sot, me, në ora, dikun edhe 5 me në 4 në mëngjes, jam zgju. 15 4 Po, po, për vallaj. Qa qerë da? Po, bro, valla. Si fyrë hongra? Jo, si fer, jo, se nuk është muj shet. Respekt. A vazhdojmë i këshyrmi Po, pak shka ki? unë jam fermer, shtellën e kem, tu Hajde, kem. himi Po, këshyrmi. Po. Ka e kem hyrjen? që? Që knej, hajde. a. Dash edhe pjesë e one, pi gjane muj me ju. Hajde që knej. Dal mi piolicës ma mirë, Hajde, mas mirë ti. Veç dilni, Hajde. veç ta qeli derën. Hajde të këshyrmi. Çka ka këtu? Çelku ka një derë. Hajde. Do bërdelan po punoj kam valla. Ma është një minut. Që tu i ki sa? Që të janë, numëroj vetë. Një, Një, dy, tri, 4, 5, 6. Aja i bazë Ja, po vjen komplet, po tash Që tu katra, a? 4 plus 1, 6 jem, domethënë, edhe dy viqa. Edhe dy, ku janë viqat? Që viqet, veç një moment. Nalu të shohmi viqat. A, këto e kanë kjo, puna këtyna. A, po, është mbi gjitha është higjiena. A? Mbi gjitha është higjiena, pastetia. A pe ki problem? Jo, absolut. Jemi adaptu me këto sene. Që sa vjetë mirë është me këtë punë? Që to, s'po muj me thonë veç me mas pak, që një 18 vite. Që 18 vjetë, a? Po, me që punë. Ko mund me zmadhu, po, pisha që, viqi. Viqi. Mushtjerë dhe mo tash ato janë në kohën e... Këta, këto lopa bika. Je, lop janë to. Kit lop. Jam qumshtore janë. Lop qumshti. Lop qumshti. Mushtjerë, e kjo i kem lënë këto për, do më thonë, për mi zhvillu, mi rrit. E, apo mirë është ma shumë ti me tamël, a me mish? Me, me tamël. Qysh po funksionon? Mas shumë ti me tamël. Po. Darë zoti që tu i kam këta kujqit këtu, Po, kujqit fshatart ose katonart. qa është? Që patë dhe rama katonar, o katuni jem. Ma, mas, Mas me katuni, Katunar ma letë, burr. mas me katuni, respekt. Maron, a? Po, dërzoj, të pricin e qojmë qumshtore. Po. A, do më thonë ti katunin pe furnizon Dhe, me... furnizoj katunin. Ka... Po. Apo ki hiq? A ki Mirë, kështu me brasa, ditor, a? brasa, po. Brasa, vinë e marrë shtu vetë. Vinë e marrë. Po, i kam da invalid, da... Që jau afro. Ja, afraj, po, mosha mbi gjitha, Qa është? mosha, prisnija me një fjalë. Hajde vazhdojmë që nej. Që tu i pas ke gjasht, edhe që atje poshtë. I kam atje një dy bika, i kam atje, Edhe po. një dy bika, a? Hajde shkojmë i shohmi edhe bika. A të më rreth. Hajde që tu i Që, gjirë edhe piknerin. pak. Hajde, Maqina qumshtore është to, që keni qef me... Po, me qëtoni mjela, Po, maqina është... s'ka ma me dorë, s'po punon kërkosh, hajde i shohmi pak, edhe ka ftyrat i shohmi pak. Këto janë raca tonë, dhe mo që i kum i vet, i kum... Kejt vet i ke, po, i ke kum- rrit, i ke po, kultivua. Po, i kum kultivu vet, po. E kjo e zeza, edhe kjo, Kjo racë vendore, po. Racë e jonja, Po, racë. a pja vlen mu marrë me këtë punë? Vallaj, po, çka me thonë, bëra që të versën, po, tash edhe më herët. Shëndeti, tash, djem, t'jenë shkollu, Qa është? çka me thonë. Dhe i sot sopa i ke pas mas shumë të këtë. Vallaj, kom pas deri 25 sopa. Dhe i 25 sopa. Tash je me 7-8. Tash në 10. 6 qëtu Po, edhe 2 8. 8, po. E, apo më rrinë hiq me shit litra? Po, e bëra që të versën, mirë, është, po tash to janë para, domethënë, para fazës Leonisë, qysh me Po, pjellës, qa domethënë, atë gjuhën shqipe, para fazës lindjes. Qa është? Janë, që veç ato këto kom ndërprej, kjo Po. është e ndërprejme. Po. Se kjo i ke edhe 2 javë dhe 15 i kam letë për me lind. Edhe 15 linda. Po, kjo është mujnë e 7, kjo është mujnë e 8, edhe po halo kanë ka pak shumë. Po, Po. bërë që vetë për na furnizojnë. Apo Kjo është mujnë e 4, mesatarën ka sa po më rrinë mi mesatarën dikon 15 litra, është 15 litra në deri ditë. deri maksimum deri 20, po. Deri 20 Po, i shet, a? Po. Kështu mesatare ditore që ishe? Po. Ja, po që aty po, 20 deri në 30. Deri në 30 litra. Po. A Po sa tash sa kom, tash sa kom domethënë se këto janë para Qa është? do të me Ka ra pak do të me prodhimi. pushu pak, do të Po. me pushu pak, se Ani, është faza shishe. e lindjes. Pa edhe këto be shpirt, ha. Këto është faza e lindjes, unë jam fermer, ndërtimi ekonomik, po këtë veç që nuk flem me to. Veç ne nuk flemë. Vallaj po, shumë i du, kam Je respekt, marakli. shumë marakli i fort jam. Bravo. Beda, besa edhe jep këshilla. Edhe jep këshilla. Po vëlla edhe jep këshilla shumë. Cilla o këshilla e fundit që e ke dhënë? Po këshilla e fundit, ka me thonë, qysh po në çfarë forme tu me Po që thonë? tha këshilla ja. Po. Këshilla e fundit është, të është të kollosat, do të me qitë në ambient, soni në realitet i shojnë natyrë më shumë. A i lëshon, a? Po, për këto është mas mirë me kom mbi gjitha natyra. Se kem të të na, ta shon pa fole pi fshatit tim pa nisnë, pi fshatit do vërdelan. Natyra është mbi gjitha. Mbi gjitha. Hajde vazhdojmë të poshtë. Ta më është mbi gjitha është kalori, ka kalori ka. Nashta i ndyrë s'ka, po ka kalori ka. Hajde të poshtë. Hajde e këshyrëm. I këshyrëm edhe bikat ka i kobat si shëmësi. Oh. Traktorin po, Po kamionin traktori, po. këtë teknikën e kam këtu, Tre, shaj katër për këtë kerre qërë. Këtu, shka janë këto, Që? pa si shëmësi. Ha? Katër kerre. Kejt me ty, a? Shpi e madhe. Me njerëz të ballit, a? Elhamdulillah. Maqina e plehit, kosa që e kosit barin, Po. kjo dhe më që e të bën barin, aja tja kënë ato e kanë masakru serbë, s'pa thomë, s'pa du më shprejnë. S'po thonë atë lavin. Serbë, të nacionalitet është, si Qa është? shqiptar, si serb, Hajde. He. Fergusoni apo të ngojnë? Bërë që atë versën tepër mirë. Po, a? Sa i ka bo kjo? Kjo 20 vjetë. 20 vjetë të ti. Po. 20, jo për 26 vjetë, se në 2000 e kemi blerë, pre mas luftës. Me njerë mas luftës. Se një në kanë met në Shqipëni. A, kur jeni. Ku e kemi si refugjat kemi Po, shku? hajde këshyrmi. Që tu edhe një dy bika. Bikat pidona. Po, e do, se nuk ban me to. Pse pidon? Po tash me ta kallzuar si vjen. Kallzoma, kallzoma halitën, a? Ai, po tash. Ka hapësinë të me dorë sa dush, po. A, këtu pas ke edhe 10 copë i maj. Qaj ma i madha që ky? Qaj ma i madha. Këta pimon për veti, a? A i shet? Njënë e preve, njënë e shes. Njonin e prej, njonin mishin për një vjetë. Një dhe hajt. Ka sa i kam bo? Sa vjet? Me mosha, ja, Me mosha. tri janë, ja. Tri, si Do kam boni- 13 muaj. 2-13 muaj, sa Ja. kanë kalu një vjetë, a? Ja. Sa mi bo që ky? A do me hek për Bajram në njonin me radhë? Ja, për Bajram tash tani se unë thash, në këto sene këtë lëmien jo fort mirë. Ta për mjek për Bajram në pos dhamt, Po, a? e ndrum këta, sipas teologëve tonë. Po. Se s'po them, po teologëve tonë. Po këta, çka janë të bo këta teologët tonë, për na është, për neve si fermer është shumë marrë. Se për mua është mirë, me marrë, për shembull, me ma pastru mushtallë është tepër mirë. Qa është? Po, gjëna, Edhe që të Bajram po pështoj kanë do më thonë. ja pështojnë tash. Për qetrin ka vitëri thu i shnosh. Hajde, Zoti e di a jep gjallë as jep. Hajde, këshyrmi Respekt. pak. O borrin ta këshyrmi pak. Hajde kënina. Hajde kënena, o borrin e pas këtë mirë, gjelbren. Ky kamion i joti, a? Po. Për shka pe përdor këto? Tone për transport, Për transport po, ka pak, gjave po, qështu. Punoj ka pak, domethënë, kështu. Edhe jashtë blegtorisë, a? Po, dhe normal Shka po mirësh jashtë blegtorisë? Transport, veç me kush të bën. Që tash kam shku në ora 2 kam shku me transportu. Se tash bas e kam A, Okej, ti... Okej, po. transportin e fermerëve, domethënë, Perfekt. përgjithësi. Veni mirë. Këtë kam jetë djerrin, qyre mirë. Këtë djerrin, ka ato këtë poshtë kam i kositën. Këtë poshtë. A, edhe ti kemi kositë po, që ato, a? po, i kanë lënë, ja, shua veç me pastru, terrenin. Edhe Po, mo gjëna është, për lopa, po, gjëna. Perfekt. Shumë gjëna është. Në ka e, s'ka. S'pe dojnë më punën, o, ba, si Po, gabim jemi. Pa shabacën gabim jemi. Jena tek në Se Evropë. sërgjysh, s'ka për Evropës ku gjë. A? Po Vallaj thua? s'ka, vallaj jo. A be jena tek që Vallaj, për Evropës nuk ka kurgjo. Jena tek, Sa, që do të po venin dojnë- tonë, venin tonë do të me Po lëzu. dojna me po, a bën? Vesh, një është mbi gjitha. Hajde të përpjetë. Që, këto i kem pak kopshtoni kemi, edhe këto mush me Sa për nevojë tonë, po, po, bahçe, Shka sa për- kemi edhe? speca, domate, A po kompira. bon? Merë, nuk A kam ka keq. një një farë, ë, një farë tuta absoluta. Shka Ti e tu. dëmton patligjona? Po ka pak, po, i dam specët dhe jo pa gjënë jo. Po unë jam një tip i njerëz që nuk i përdori fort këto Pesticidet. këto pesticide, herbicide. Që është, shka u bon, bon në në emër natyrë të Zotit. Që? Këto e kemi mirë pak qep, kompira, lakna. Ujin javë pas kja afru. Po, Këtu, e kem. Da, e këtë do të me... Ke, ke pas kemi jellë. Plot. Me qitë na i laknura, a? Po, merë në ke... A i hanë laknurët me fletë? Po, i ham ka pak, po jo, fat, nuk jam. Adros. Të mirë bond. Merë në ka pak, si... Nuk i... Jo, jo. Nuk, A, jo, unë jo, veç- nuk e komplet, Ja, komplet. që të fleta i kam marrë. Hudra. O, hudra të shëni. E, udra si o. Që kjo nështë goca, po ka e kanë aromën pak. Këto kemi për nevojat tona, do më thonë, personale. A vetë i ke po qëto, Po, a? po, po. Ato e kemi mirë, po nuk janë bash. Kem tokë pasuni, po s'ka s'ja vlen mo. Blegtori e ka ronë. Bujqësia, çka me thonë? A më mirë i ka i vlerë, valla. Me vlera, po, po, i nënçmu me një fjalë, me një aspekt. Se bre? Pse? Po. Era, E, era. mas po, e përishë pse këto jeni në kopsht, pi hudrës. Era hudrës, e qepës, e pleq tallës. Era kepës. A i vjen era pak, po të knaqë. E, po, nëse, po ti e dish si gazetar, po ti nuk e din. Hajde të për.